Çdo gjë e ka në dorë. Janë treguar mjaft të aftë grupi hetimor i policisë Tiranës në zbardhjen e kësaj ngjarje. Unë e kam thënë gjithmonë, specialistët e policimit në komunitet apo në zonë, siç quhen tani, kanë një rol shumë të rëndësishëm, sepse nëse nuk do të kishte qenë edhe mesazhi i dërguar nga ana e Eduard Reçit, specialistit të policimit në zonë, atëherë policia do ta kishte disi më të vështirë dhe ndoshta do të zgjaste më shumë në kohë për të shkuar tek konflikti që kanë pasur, që ka pasur viktima me vëllezërit Duka. Prandaj duhet që pse jo, edhe qytetarët patjetër të besojnë dhe të shprehen tek këta specialistë që janë në zonë dhe nga ana tjetër edhe të komunikojnë dhe të mbledhin informacione sa më shumë tek qytetarët, se vetëm kështu mund shkojnë drejt zbardhjes së ngjarjeve të rënda. Okej, nuk di nëse regjia e ka gati kolega Anila Olxha apo jo? Okej, për pak çaste do ta kemi Anilën. Do doja përpara se të ndalemi në një hapësir të shkurtër publicitare të bëj dy pyetje të fundit Aidës lidhur me ngjarjen. Është kjo një ngjarje që sjell efekte të tjera, domino apo? Tani ngjarjet, duke qenë se është diçka që vinte nga një periudhë gjatë kohore, po themi. Patjetër, ngjarjet gjithmonë të tilla të kësaj natyre lën pasoja, sepse e para njëherë kemi të bëjmë me dy familje që janë fshinjë me njëra tjetrën. E dyta kemi të bëjmë me dy familje që kanë dhe pasardhës dhe fatkeqësisht gjëra të tilla historia ka treguar që lën precedent për vazhdimësi. Megjithatë, kur drejtësia vepron shpejt, ju apret hovin dhe hapin që të kemi konflikte të hapura. Dhe në këtë rast, unë uroj shumë që të mos kemi konflikte të hapura, sepse drejtësia, ose të paktën policia dhe grupi hetimor, veproi shumë shpejt. Dhe besoj që edhe drejtësia pa tjetër, të shojmë edhe masën e sigurisë e cila sa po u dha, pavarësisht se janë shprehur pak çaste do kemi Anilën që do ta japë informacion. Pavarësisht se janë shprehur mohues edhe në gjykat vëllezërit Duka për marrjen e masës së sigurisë ndaj tyre, sërish patjetër gjykata ka vlerësuar të gjitha provat që policia dhe prokuroria i ka dërguar duke i lënë në masën paraprakë të arrestit në burg deri në përfundim të hetimeve. Po. Këto janë informacionet, sepse në këto momente sapo është dhënë vendimi i parë për masën që do të mbahet ndaj tyre, ndërsa do të na zbuloj Anila për pak sekonda edhe se çfarë kanë komunikuar, çfarë kanë thënë në seancë, mënyrën si e kanë mohuar të jenë ata të përfshirë, pas informacionet paraprake janë që kanë thënë nuk jemi ne personat autor të ngjarjes. Nuk ka asnjë video që duken personat që godasin, të paktën apo? Ka një video. Ka një video. Ka një video që e pohon me çka do të thotë. Ah, okay. Që është e vështirë të themi deri diku të mohohet. Pra, qitësi është tek shkallët e emergjencës. Po dallohet? Është e dallueshme? Se kush është qitësi, për shembull? Pastaj nga kyçja e kamerave të sigurisë, si të ambienteve të brendshme të lokalit, duke bërë të gjitha këto lidhje ka krijuar bindjen e thashë edhe në fillim që është personi i dyshuar, punojnë si i policisë, ai që ka kryer qitjen. Në fakt nuk është lehtësisht i dallueshëm në atë video, patjetër, sepse ka patur dhe mungesë të energjisë elektrike tek pjesa e shkallëve të emergjencës, sepse ishte edhe mes natë, çka e ka bërë të pamundur dallimin e këtij personazhi, por nga ana tjetër kishin pasur më përpara konflikte ose incidente ose përplasje ose sherre, debate? Ka patur her pas here diskutime mes tyre, por nuk di nëse kanë agravuar deri në sherre apo në debate, por atjetër diskutime po, sepse bëj fjalë, si që sqarova, për këtë pronën që... Pra ideja e asaj që të më thua është që të gjithë njerëzit për rreth e dinin që këta persona kishin një konflikt. Një pjesë e mirë po, sepse të marrësh një leje ndërtimi për të ndërtuar një pallat, patjetër që gjithkush do ta merrte vesh.